Ndërkohë që jashtë Ministrisë së Transporteve dhe Kryeministrisë zhvilloi protesta e drejtuesve të taksive 8+1, Ministri Edmond Hagjinasto ka ripërsëritur se qeveria do të zbatoj ligjin. Sipas tij, kjo situatë dëmton 5600 pronar autobuzësh dhe 20000 persona që punojnë. Ne duhet dhe do ta zbatojmë ligjin. Ky është detyrimi që kemi ndaj qytetarëve shqiptar, ky është detyrimi edhe ndaj atyre që kanë humbur jetën në aksidente tragjike në rrugët e vendit. Ne do të vazhdojmë të zbatojmë ligjin. Taksit do të jenë taksi. Autobuzët do të jenë autobuz. Hagjinasto ka sqaruar se qeveria i ka dhënë një zgjidhje drejtuesve të furgonave të punojnë brenda qarkut. Qeveria i ka dhënë një rrugdalje pronarëve të taksive 8+1, që ata të ofrojnë shërbimin taksi brenda qarkut. Kjo mundësi i lejon ata dhe shoferët e taksive 8+1 që të vazhdojnë të punojnë deri në stabilizimin përfundimtar dhe rregullimin e kësaj situate që ka transporti. Në fund, ministri ka kërkuar opozitës të mos e përdor politikisht këtë situatë. Deputetët e opozitës nuk mund të zgjedhin të bëjnë politikë për interesat tyra të ngushta dhe duke mbështetur pa ligjshmërinë.